Po ti si e bëre Gaian, se ti qa haqe bëre Gaian tani? Si e bëra? Por si e bëre Gaian, qa hungre që bëre Gaian tani? Ka bërë një abeci. Po a e ti që më lësira të më shumë kesh? Ke shumë të drejt, as Gaian nuk e amë. Ke shumë të drejt, po nga që thasht i e pja pak shu si sheqer, edhe doli e ëmbët, edhe prandaja e angra. Po nuk do ajmë të premtoj. Të premtoj që nuk do ajmë edhe Gaia tani. Po, kështu thot edhe Gaia ime. Nuk janë, vetëm për festa.